Mos bëj kështu. Kur kam qenë ke TV-ja për shembull, po? Ke TV-ja atje kërciti telefoni dhe mua e kërciti telefoni. Kërciti telefoni. Edhe ma sa kisha pa dëgjuar këtë se celulari nuk kërcet, po ai fiksi me vërtet kërciste. Dhe mua më morën për të bërë një emision satirik. Unë e bëra emisionin, po? E panë drejtuesit, se s'po them emrat, po? Edhe e pëlqyen, ishte 20 minuta. Edhe u la që të transmetohesh një ditë tjetër, pas 3-4 ditësh. U anoncua atje. Po. Dhe më thanë, ndërkohë ti do të lexosh gazetat në mëngjes. Unë i thashë, bëj lapsuse në të lexuar, nuk e kam aftësinë për të lexuar. Jo, duhet të dalësh patjetër. Ba, me dola në mëngjes unë. Dhe papritur, më vjen mëngjes drejtori, Ardit Gjebrea, bashkë me Blerta Tafanin. Blerta Tafani ishte gazetare atje dhe spikere. Po. Dhe më thot Arditi, Luan, më fal, thot, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Unë gazetat e lexoja në 6 e gjysë. Të dilnin para Bashkim Hoxhës. Që Bashkimit nuk e merr audiencën asnjë për gazetat. Si i thënë Po, ato, ai e Edhe tha, Luan, tha, nuk do të lexosh ti gazeta sot. Po pse? Po pse e thashë? Tha, kështu është urdhri, tha. Blerta u vu në siklet e shkreta, më tha mua, tha, më fal Luan, po s'ke faj ti, thashë. Ul Blerta e lexoi e ika unë. U ktheva në shtëpi. Disa që më prisnin morën telefon, që telefon jo nga këto, nga ato të vjetrit, edhe më tha, po ti tha, pse s'po del sot? Që ke vesh si gru, më tha njëri moti, që ke se pa Blerta që ke vesh si gru, tha. Edhe i thashë shumë hoqen. Nuk më hoqën nga TV, TV-ja, ndejta nja 4 muaj merrsha rrogën kot, emisioni nuk do transmetohesh. Dhe më vonë mora vesh nga një mik i imi dhe i yti, që ai emisioni që e kishin parë dhe ishin skandalizuar. Sepse unë isha tallë me Berishën, me Nanon, me të gjithë, kisha bërë një emision se kisha marrë kronikat edhe bëja komentet e mia. Ti pas ke merituar për të pushim nga puna. Edhe më thanë nja 4 muaj do marrësh rrogën si djalë i mirë, pas e do ikësh, edhe unë ika. Po nga kush e kishe pra? Po, ku ata.